shumë bejsra, kemi dhe një gëzim tjetër për Andin, që sot ka ditë lindje. Sot bush 18 vjeç, edhe 100 vitet lumë për Andi, edhe me trashëgjim e kultur. Në për ti, sot mundin me për ti, sot mundin Yeah.
Shëndetje speciale për ne. Për të mallin Ramazanin, të ketë jetë me fëmijët, familjen, edhe atë këtë këndë për shëndet Burari Mejani. Gjithashtu pra, speciale në Ramazani i vjen për shëndetja Burari Mejani. Thank you.
Edhe nga Ramazani, Ndreti, Jon, një përshëndetje vjen për ju, ju uron të keni jetë shëndet në fëmijët familjen tuaj. Gjithashtu dhe Arturi, trashëgime djalit Arturi, mungesa juaj është e madhe që jeni larg Arturit, por normal, kur beti ka Arturi. Yeah.
Yeah.
Je gati me ndje gati. Hajde. A ke çakmak gati, a ke çakmak. A ke çakmak gati, a ke çakmak. Dice ti për çok, çok nuk dice. Thank you.